Jemi kthyer në hapësirën e intervistës. Do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me zonjën Ariana Reli, doktoresh psikiatre. Faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Mirëdita. Pikë së pari, doktoresh, do doja të bënim një pasqyrim të asaj se çfarë është duke ndodhur realisht, pra në vendin tonë kemi një numër të lartë të prekurish me COVID-19. Inexistente ndoshta nga një target grup virusi të cilën jemi duke përjetuar? Shikon, për të pjesë kemi dëgjuar mendimet e specialistëve, por që gjithsesi unë do ta komentoja nga pasojat që lë edhe në shëndetin mendor. Kjo valë re e pandemisë aktualisht ka përfshirë jo vetëm me pasojat e saj fizike, por edhe me atë çfarë impakti ka në shëndetin mendor i gjithë ky alarm që tani nuk është falso, por është i vërtetë, sepse është shumë pranesh në shifra shumë më të rritura dhe me pasoja që sigurisht në, i përhapur në mas të gjërë, pa tjetër që do ketë edhe komplikacione dhe viktimat e veta. Kjo gjë bën që të jetë një stresor goxha i fuqishëm për mendjen e secilit nga ne, që duke qënë se dhe të dalë nga karantina, që kishte nga ana e vetë edhe pasoja të tjera në cënimin e shëndetit mendor, mbi vendoset për të na bërë ne dhe njëherë akoma më të ndjeshëm përsa i përket mekanizmave që mund të shpërthejnë problematika minore, por duke cënuar rëndësishëm shëndetin mendor edhe në problemet të mëdha si që janë çrregullimet e humorit apo çrregullimet e të menduarit. Pra, rritja e numrit të prekurve nga ana tjetër janë edhe temperaturat e larta, pra të cilat krijojnë një lloj paniku, le të themi, tek njerëzit. Çfarë duhet bërë në këtë kohë të vështirë? Pa tjetër që referuar edhe temperaturave të larta, dikur ne kishim faktor reziku të motit pranverën dhe vjeshtën si dy stin që kanë ndikimin e vetë hormonal përsa i takon rritjes e nivelit sidomos të ankthit, por dhe të shqetësimeve të tjera të lidhura me shëndetin mendor. Edhe vera është bërë një stin e rrezikshme, sepse temperaturat e larta janë një lloj agresioni për çfarë termorregullimi ynë është përshtatur me klimën mesdhetare. Ne gjithmonë e më shumë dëgjojmë temperatura afrikane, por ne nuk jemi afrikan, kështu që mekanizmat tanë janë të përshtatur dhe të përgatitur për të duruar edhe për të mos alarmuar edhe sistemin nervor në limite. Kështu që te kalimi i këtyre limiteve patjetër që bëhet faktor risku për të shpërthyer probleme që startojnë që nga ankthi e deri tek çrregullime më të rëndësishme. Cilat ndoshta target group që edhe ju vetë si doktoresh keni trajtuar këtë kohë pandemie, pra të fokusohemi pikërisht edhe tek ndikimi i situatës, por nga ana tjetër pra edhe me ardhjen e temperaturave shumë të larta. Gjithmonë mosha më e rrezikuar është ajo aktive, nga 20 deri në 50 vjeç. Mosha më aktive ka qenë gjithmonë një mosha që duke qenë se janë të përfshirë në përgjegjësi në ndërveprimet e tyre me personat, me marrëdhëniet e punës, sigurisht që kanë më tepër mundësi që të shfaqin shqetësime. Gjithashtu, mbi vendosje ka përsa i përket stresorve aktual. Pra, në këtë grup mosh e cila normalisht mund të reagonte në një periudhë kohore tjetër, aktualisht numrat janë të rritur për faktin që edhe ata personat të cilët të themi në thojza i mbijetuan nga ana emocionale tërmetit, tashmë janë të ekspozuar ndaj këtij
ndaj këtij stresori tjetër të fuqishëm, siç është pandemia, COVID-19-a, COVID-19-a, kështu që ne realisht kemi rritje të numrit të personave që kërkojnë ndihmë. Kjo jo vetëm për faktin që vërtet shqetësimet janë shtuar, por gjithashtu duket sikur ka një rënje të barrierës që bart problematika minore e çrregullimeve me përfaqësues ankthin gjithmonë. Pra me çfarë le të themi shqetësime zhvin pacientët në këtë kohë? Përgjithsisht ankesat më të mëdha janë të drejtuara nga çrregullimet e ankthit. Çrregullimet e ankthit janë disa lloje dhe në varësi të individit ato shfaqin ankesa të ndryshme, por përgjithsisht janë ato klasike që kanë lidhje me çrregullimet e mirë funksionimit të përditshëm të lidhura me mënyrën e të ushqyerit, të gjumit, pra ka ndryshime të ritmit gjumëzgjim, ka problematika të lidhura me oreksin, janë ato që të frymarrjes, pra një personi ka vështirësi të frymarrjes dhe kjo për dreq aktualisht ngatrohet edhe me simptoma të COVID-it që e alarmon akoma më tepër. Ka rritje të temperaturës sepse ka edhe një hipertermi që është nervore dhe që edhe kjo mund të alarmoj akoma më tepër personin. Janë bërë koll nervoze aktualisht sepse truri pa dashje imiton nga frika se mos shqetësimet janë pikërisht ato që jep virusi. Shqetësimet të tjera janë ato somatike, lidhura me mbirje të gjymtyrve, të kokës, dhimbje koke, gjendje të marurit mend, prekje të traktit intestinal, që nga dhimbje në stomak apo shqetësimet në tretje apo jashtëqitje. Dhe këto janë simptoma klasike për të shkuar pastaj tek një lloj ankthi që quhet obsesiv kompulsiv dhe që është bërë më i shpesht aktualisht dhe që i referohet me rrëqeve të egzageruara në lidhje me higjienën dhe që këtë person e bllokojnë duke e bërë që të mos jetë më në atë mbarvajtjen e vetë të përditshme dhe në mirë funksionim për të realizuar aktivitetet. E qartë, ndërkohë do doja ndoshta t'i ndanim në disa grupe edhe për shkak të situatës, pra kemi të moshuarit, të rinj, por edhe fëmijët, ndoshta ndonjë këshill se si mund ta kalojnë këtë situatë të vështirë, pasi kemi vënë re pra shpesh që shumë herë thuhet se ky virus nuk ekziston, pra ka edhe le themi një neglizhencë në masë nga le themi dy grupet më të rëndësishme, të moshuarit dhe të rinjt. Por sigurisht flasim për anën psikologjike patjetër, se si të anashkalojmë. Kjo është shumë e vërtet, ka një lloj indiferentizmi dhe është më tepër ignorimi të faktit që virusi është i pranishëm dhe është më tepër që mund të bëj dëmet që aktualisht ne jemi prezent që janë duke ndodhur. Kjo gjë çon jo vetëm në atë që secili nga ata që kanë këtë lloj mendësie mund të dëmtoj veten, bëhet i dëmshëm edhe për mjedisin përreth. Në këtë lloj këndvështrimi duket si përfaqësisht sikur njerëzit mbrojnë veten me këtë koeficient të mosbesimit apo të ignorimit të rrezikut, por të mos harrojmë që ky virus është i pranishëm, është midis nesh, vërtet ne duhet të bashkëtojmë me të, por gjithmonë duke zbatuar rregulla, të cilat duhet të bëhen pjesë e jona pa u sforcuar, por duke i respektuar secili nga ne për të mbrojtur kështu të gjithë komunitetin. Ne jemi të rëndësishëm për tashti është një lloj përhapjeje e cila kërkon ndërgjegjen e gjithë secilit nga ne për ta reduktuar kohën dhe për të minimizuar rrezikët.
Pa tjetër, por si mund të mbrohet shëndeti i fëmijëve, le të themi, në këtë periudhë rikthimi të kësaj situate të këtij virusi, tani më që janë, le të themi, pushimet verore, si mund të mbrohet shëndeti mendor i tyre? Shiko, periudha e verës është një periudhë e mirë, në fakt që bën që gjithçka të jetë pas forcë. Edhe nënat dhe fëmijët, që përpara pak javësh ishin të angazhuar edhe me sistemin online të mësimeve, e kishin një sforco edhe mendore për të përshtatur me një mënyrë të re. Kështu që periudha e verës është një periudhë më e mirë për të dyja palët. Pushimet, insistoj brenda duke respektuar të gjitha rregullat, patjetër që do t'i mbajnë larg edhe familjarët dhe fëmijët nga stresi që i shoqëroi gjatë gjithë kësaj kohe, pa diskutim që duhet të insistojmë me të gjitha grup moshat, por specifikisht dhe me fëmijët për t'i imponuar atyre rregullat që duhen respektuar dhe nuk duhet të mënjanojmë kontaktet tona sociale, sepse këto janë ato që na munguan kaq shumë në karantinë, por gjithmonë duke qenë në mbrojtje të vetes dhe të njëri tjetrit. Sa ka ndikuar tek shëndeti mendor i njerëzve humbja e punës apo rrezikimi i punës për shkak të situatës së pandemisë? Është një pyetje me vend, sepse periudha që kaluam nuk ishte vetëm një stres për sa i takon agresionit fizik që do të bënte virusit tek secili nga ne, por u kthye edhe në një stresor të fuqishëm social, pasi dihet që ka familje të tëra që jetojnë me punën e përditshme dhe që realizojnë të ardhurat e përditshme. Kështu që karantina bëri atë që të krijonte një boshllëk të madh edhe financiar brenda këtyre familjeve. Patjetër që është një stresor i fuqishëm edhe ai ekonomik, por gjithmonë shpresojmë në kohë më të mira që të mund secili nga ne të tregoj veten dhe të plotësoj çfarë mangësish krijoi koha. Cilat janë këshillat tuaja si mjeke për gjithë grup moshat për të kapërcyer apo kamufluar, le të themi, këtë situatë vështirë? Pa tjetër që ka një periudhë rekuperimi, dhe për fat tashti ne jemi në stinën e verës që është edhe stinë nxehtë, po dhe stin pushimesh, ku gjithkush nga ne do marri ato ditët e veta si çdo vit për të rekuperuar forcat. Është gjithmonë ajo çka individi mund të preferojë në zgjedhjet e veta midis malit dhe detit, aktiviteti fizik numër një që shkarkon gjitha impulset negative që ne kemi mbledhur dhe për fat keq vazhdojmë të mbledhim për shkak të informacioneve apo gjendjes që është aktuale rënduar akoma. Duhet patjetër edhe kontaktet sociale. Gjithmonë rregullat duhen zbatuar se s'bën dhe unë uroj që për gjithkënd nga ne të vazhdoj dhe ky virus të dobësohet në agresivitetin që ka. Ne të parë duhet t'ia japim shansin që duke e izoluar me të gjitha çfarë këshillojnë specialistët, të shkurtojmë kohën e tij dhe kjo ta shërbejë si një periudhë mirë rehabilitimi për të qetësuar alarmet që aktualisht janë shumë racionale, por që vetë ne mund të ndihmojmë për të arritur sa më parë zgjidhja e këtij problemi.
Doktoresh, do doja të ndalëshim në një tjetër temë të rëndësishme, në fakt një temë delikate, kemi parë shtim të ndjeshëm të numrit të vetvrasjeve në vend të dyshuara se kanë lidhje me predikime apo sekte fetare. Këtu i referohem ngjarjes të ndodhur 2 ditë më parë në kombinat ku nënë biu vet flijuan, pra për duke besuar të ringjallja. Një ngjarje vërtet tronditëse. Cili është opinioni juaj? Un insistoj të them që sekte fetare, besimi fetar, është gjërësisht i përhapur, pavarësisht nëse është musliman, ortodox, i krishter, i jahovajt, se cili ka të drejtën të besoj dhe të, ose të në vazhdimësinë e vetë të ketë pika referimi qoftë edhe të besimit fetar të caktuar. Unë mendoj që në rastin që pa diskutim mjekësia ligjore dhe të gjitha instancat e tjera do të japin versionin përfundimtar, unë besoj më tepër tek një psikoze të instaluar brenda familjes. Nuk e kam deformacion profesional ta shikoj si një problematik të shëndetit mendor atë që ka ndodhur, sepse është një mënyrë shumë bizare e vetflijimit dhe aq më tepër ne në psikiatri studiojmë një sindrom që quhet çmenduria e dyfisht. Në këtë rast ka qenë e trefisht, ku boll njëri nga personat të besojnë në një realitet që nuk ekziston, mund të induktoj me mendimin e tij të gjithë anëtarët e familjes dhe kjo ndodh sidomos në kushtet të një problematike shumë të egër, jo vetëm sociale dhe ekonomike, por edhe të një mentaliteti që mund të zhvillohet si pasoj e edhe faktorëve të jashtëm. Për me këtë dua të them që mbyllja e shoqërisë shqiptare, sidomos në raportet që ka me shëndetin mendor, gjithmonë kemi pasur paragjykime, shumë pak flasim për problemet tona dhe konsiderojmë shëndetin mendor si një problem që po të vi, është turp, është dobësi, është mëkat nga njëherë, dhe kjo na ka bërë që ne të verbalizojmë shumë pak këto vuajtje tona, dhe aq më tepër nëse një shoqëri shton edhe paragjykimin për këto lloj problemesh, patjetër që do krijoj një mbyllje siç mendoj që ka ndodhur në atë familje, dhe që në këtë rast një ide apo një bindje e cila ka gjeneruar nga një nga antarët e familjes ka çuar deri në këtë pasoj shumë të rëndë të shëndetit mendor, siç është vetëlimi. Por cilat mund të jenë, le të themi, faktorët që japin dorë këtyre sekteve fetare që gjenë terren në Shqipëri duke predikuar akte të tilla ekstreme? Të paktën nga të dhënat që janë deri tani dhe sa unë kam gjetur në për media të shkruara dhe në rrjetet sociale, nuk është domosdoshmërisht sekti që ato ndiqnin, ai që mund këtë ndikuar kaq shumë tek kjo mënyrë e vetflijimit të tyre. Me këtë nuk dua të mbroj asnjërën nga palët, por është njësoj sikur të themi që në ndikimin e besimit musliman një kamikaz vret, domethënë. Pa tjetër që ky kamikaz duhet ketë një problem të shëndetit mendor mbrapa, që vetlihohet dhe vret edhe të tjerë më pas. Pra ka ide jo vetëm suicidale, por dhe homicidale. Nuk është një rast përgjithësimi i çfarë një sekt fetar mund të predikojë.
Kështu që sigurisht që nëse vërtetohet që raste të tilla apo fenomene të tilla janë të përshkruara në çfarë literaturë përdorin këto sekte fetare, janë të rësisht të dënueshme, për sa kohë cënojnë drejt për drejt jetën e individit. Doktoresh, ishte e kënaqësit, ju kisha në këtë lidhje të drejt për drejt këtu në Ora News. Faleminderit, kënaqësia është e imja gjithmonë. Faleminderit.